Ky është Murat Maldi nga fshati Kosmaçi bashkisë Vaudeus, I cili ka të bazuar ekonominë e tij familjare në bujqësi. Fermieri thotë se për 30 vitesh merret me kultivimin e produkteve bujqësore dhe në frutikulturë. 68 vjeçari ka ndërtuar më shumë se 2 dynim mesera dhe rreth 7 dynim tokë bujqësore. Për të problem mbetet mungesa fuqisë punëtore, ku siç tregon ai punon vetëm me bashkëshorten e tij. Unë jam një fermer I fshatit Kosmaç. Zakonisht merrem me kultivimin e serave. Na kultivojmë domate, spec, sallad, bishtaj, të gjitha kulturat perimore. Në fshatin ton ka shumë sera, shumë fermerë që punojnë. Ne kemi disa probleme për problemin e punojësve se nuk kena punëtor për me punu në sera. Unë jam jena dy pensionista, kam dy dylim e gjysë serë, kam edhe 7-8 dylim tokë tjerë që e punoj grune, perime e fritikulturë, edhe një kohë që na jena shumë në vështirësi për problemin e punëtorve. Kështu që puna jonë është për ditën ramje. Ndërsa shqetësuese për Muratin në çmimi ulet që tregtarët i marrin produktet dhe gjithashtu ai kërkon një mbështetje më të madhe nga shteti. Një problem tjetër kena edhe problemin e tregut. Gjatë tan viti kemi shit sallatën me 150 lekidja. Nes na delas kosto e un. As lekti kena ha nuk I marrin. Investimet e shtetit janë shumë pakta, përveç naftës asnjë gjatë jetës na ka dhënë. Kena bërë disa kërkesa për plasmasin e për probleme tjera të mëdha që jep shteti, nuk na përgjigj asnjëri. Prandaj e bëj thirrje edhe shtetit që të na ndihmojnë këtë drejtim se posu ndihmu bujqësia është për ditën ramje. Fermieri thotë se ka aplikuar për subvencionin e naftës, por shton se edhe kjo mbështetje është e pamjaftueshme. Kena bën aplikimin e naftës, edhe kjo në një hektar thotë nuk ta jep. Edhe nuk e di, e kena bën. Më duket se ka është ulë edhe përqindja e karburantit për dylim, nuk e di sa janë llafe ata punë, por edhe janë im nes na favorizon. Keni aplikuar vitet tjera, keni fitu? Po, dy vitet e para kam apliku, kam fitu. Në 10 dylim tokë kam marrë 104 litra naftë. Asaj nuk më del. Nuk më del se në perime në apënojmë tokën 2-3 në vjetë. Vadisim me motora, vadisim, bëjmë tanë shërbimet me karburant, se nuk e përdojmë energji elektrike. Fshati Kosmaç është një ndër zonët më pjellore për produktet bujqësore në qarkun e Shkodrës. Ky fshat njihet për prodhimin e perimeve, ndërsa fermerët e kësaj zone historikisht janë marrë me bujqësi dhe toka ka qenë burimi I jetës së tyre, por mungesa fuqisë punëtore dhe problemet me tregun ka bërë që vitit e fundit interesi banorve të kësaj zone të merren me bujqësi të bie.